Shqipërisë dhe që ndojnë ato se... Vetë kërkoj që të raportoj në kuvend për marveshjet e arritura në Bruxelles, por Kryeministri Isa Mustafa nuk erdhi në kuvend, ashtu si kurse edhe disa nga ministrat. Mungesa e ministrave ishte arsyetimi i Kryeministrit për shtyrje të raportimit para deputetve. Është kërkesa e Kryeministrit, ju kësha lutur që pikën e randit ditës raportimi Qeverisë së Republikës Kosovës lidhur me marveshjet. E arritura në Bruxelles me 25 gosht 2015 shtyrjet për javën e arshme mundësisht me 22 shtator, vlerësoj se është e dobishme për kuvendin, por edhe për qytetarët e Republikës Kosovës që në seancë marrin pjesë antarët e kabinetit qeveritar, cilët në mënyrë specifike kanë qenë pjesë e dialogut. Mungesa e kryeministrit ngjalli reagim të ashpër të opozitës. Glauko Njufca nga Vetëvendosje tha se Mustafa friksohet të raportoj kur nuk e ka zëvendësin e tij, thaqin. Isa Mustafa po thotë unë jam këtu, po nuk e kam këtu zëvendësin, se nuk ka qëllu këtu, prandaj nuk mund të vinë kuvend. Kjo është skandaloze. Ne e dim që Isa Mustafa ndodhet në Prishtinë, e kemi bile maksimalisht larg prej këtu ku po flasim ne në kuvendin e Republikës Kosovës vetëm 100 metra. Si grupe parlamentare opozitare, do ta pamundsojmë vazhdimin e mëtejshëm të seancës nëse kryeministri nuk vjen për të ballafaçuar për marrëveshjet me Serbinë. Mungesa e Mustafës tregon se ai po fshet diçka, u shpreh deputeti AK-s Ramush Haradinaj. Diçka kam shefet. Edhe besoj që po i vjen era kësaj pune mjaftueshëm. Edhe për asociacionin, mos lejoni me shku gabim. Le ta tërheq në shkrimin Isa Mustafa, ku e ka qit, e të kthehem në normalitet, e të bëjmë pozit opozit, e të folim për korrupsion, e të folim për investime për venet punës. Pa e tërheqet në shkrim, nuk ka normalitet asë në këtë parlament, asë në Kosovë. Edhe deputetet e tjerë të opozitës drejtuan kritikat të repta ndaj kryeministrit për mungesë ballafaqimi me ta. Po e dëshmon edhe një herë, jo seriozitetin e këti kryeministri ndaj deputetve dhe ndaj qytetarve. Ju e dini shumë mirë që në mbledhjen e kryesisë nuk e kemi pas këtë pikë të rendit ditës dhe kjo është futme kërkesë të kryeministrit dhe tash të vjen një kërkesë tjetër e kryeministrit për tërheqjen e kësaj pikë të rendit ditës është e parësyshme. Po ka ikë e pomshefet, skutave, a ka vuj sa Mustafa në nënshkrim në marveshen ku thuhet Serbia konsideransën e pajtim me ligjin vendor dhe ndërkomtar, përkasisht rezolutën 1244, prona brenda teritorit të Kosovës është në pronësi të Serbis. Kur kryesuesi seancës së kuvendit Sabri Amiti deshi ta hedhë në votim kërkesën e kryeministrit Mustafa që raportimi i tij në kuvend të bëhet më 22 shtator, opozita nuk lejoj. Zotni deputet, kush është? Kush është para propozimit, mos e pra? Çfarë? Kush është fonda? Deputeti Ramush Haradinaj lëshoi sallën. Kjo e shtyu kryesuesin e seancës Hamiti që të kërkoi pauzë 10 minutëshe. 10 minuta pushim sepse këta zëtë po kanë qëtë në nejtë këto të. Për pak qaste, ulse në Hamitit e zuri deputetja Vetëvendosjes Aida Dërguti. Për gjatë kësaj kohë, kishte tension ndër deputet, u vërejt një përplasje me zëvendës kryeministit Kujtim Shala dhe deputetit të Vetëvendosjes Recep Selimi dhe ndërhyrje edhe nga deputetet e tjerë. Tensionimi u vërejt edhe te kryesuesi seancës Hamiti. Me të përfunduar pauza, Hamiti u detyrua ta ndërpres seancën. Zotni deputet, seanca sot marraj, tonën kryesia vendos kur vazhdan. Faleminderit. Pas seancës së kuvendit, reagoj deputeti LDK-s Ismet Beqiri duke quajtur të vrasht mënyrën e blokimit të seancës nga opozita. Shumë brutale dhe vërtet e pa kuptushme, ja nuk është punë dorëzimja ja. Pse ju më mendoni që ne kemi orë në parlament të luftojmë? Nëse ka në logjik të tilë, pyet një ata që po bojnë dhunë. Ne nuk e kemi atë logjikën. Ndërsa kërkesat e opozitës për zgjedhje të reja, shefi grupit parlamentar të LDK-s, Ismet Beqiri, quajti Fontan Dëshirash.